ne rekomandojmë stacionave që të shmangin maksimalisht ekspozimin, kontaktin me personat e tjerë. Rekomandohet që ato të qëndrojnë brenda në shtëpi, që të shmangin kontaktin me shumë njerëz, që të mos ftojnë mysafir. Fakti që janë në shtëpi, duhet të rekomandohet që ato të mos kenë të lëvi, grumbuj, shumë njerëz brenda në dhomë, të mos shkojnë mysafir askund, të mos marrë mysafir në shtëpi. Përveç këshillave të tjera të cilat janë për të gjithë popullatën, që nuk kupton higjena adekuate e duarve, mos prekja e fytyrës, në qoftë se duhet patjetër që dilet jashtë, atëherë dilet me maskë dhe me dorëza në mënyrë të shmanget kontakti me virusin, i cili mund të jetojë edhe pse dihet që përhap me sprekja, më thëmë ato pikat që dalin nga goja gjatë të folurit me zë të lartë ose të shqitjes kolitjes, mirë po në qoftë se edhe në qoftë se nuk ka kontakt direkt me dikë, ato sprekja mund të mbajnë viruset e cilat mund të mbjetojnë për një kohë edhe në tavolina, paravanat, trapazonat e shkallëve, kështu duhet të ketë kujdes edhe në këtë aspekt.